Vendet e grupimit G7 kanë arritur një marrëveshje historike për të taksuar kompanitë shumëkombëshe. Lajmin e bëri të ditur ministri britanik i financave Rishi Sunak. Sipas tij, homologët e mbledhur në Londër ranë dakord që korporatat e mëdha të taksohen në 15% të fitimeve. Gjigantët e teknologjisë si Amazon dhe Google mund të jenë mes kompanive që do të preken nga kjo marrëveshje. Qëllimi i saj është t'i jap fund garës mes vendeve, të cilat konkurrojnë për të tërhequr korporatat me nivele të ulta taksash dhe përjashtime. Lëvizja mund të bëjë që miliarda dollar të kalojnë në buxhetet e qeverive për të paguar borxhet e akumuluara gjatë pandemisë së Covid. Propozimi do të vërë nën presion vendet të tjera për ta miratuar nismën, përfshirë ato të grupimit G20 që do të mblidhen muajin e ardhshëm. Prej vitesh, shtetet e pasura janë përpjekur të vjelin më shumë të ardhura nga kompani të mëdha shumëkombëshe, të cilat shpesh regjistrojnë fitime në juridiksione ku paguajnë pak ose as pak taksa.